Mëngjes Drini dhe Aulora, në fakt mëngjesi i sotëm nuk është vetëm mëngjesi më i ftohtë i kësaj jave, por deri nga data 22 ne nuk presim ndonjë mëngjes më të ftohtë se sa kaq. Megjithatë, shkurtimisht për rajonin do doja të flisja pasi kemi temperatura mjaft të larta, minus 8 ka zbritur termometri minimal në Malin e Zi, minus 5 janë vlerat minimale si në Kosovë ashtu dhe në Maqedoninë e Veriut, me gjithë qellimet të cilat do të mbizotrojnë motin gjatë ditës së sotme në pjesën më të madhe të Ballkanit rrjedhimisht dhe në Shqipëri. Do të kemi maksimume sërish të ulëta, jo më shumë se 10 gradë Celsius bregdeti Malazez, dhe i në 8 gradë Celsius zonat jugore të Maqedonisë, ndërsa Kosova 5 apo 6 gradë vlerën maksimale gjatë ditës së sotme. Ndërsa në territorin shqiptar, dita e sotme paraqitet e këtillët, në pjesën më të madhe të Shqipërisë ne kemi diell gjatë paradites, ndërsa vranësirat gjatë orëve të para të ditës, por më shumë duke u afruar mesditës, do të shfaqen vranësirat kryesisht në veri dhe në zonat lindore, pjesa më e madhe e Shqipërisë, përfshir zonat qendrore dhe kryqëqytetin do të jenë me diell. Për sa i përket termometrit të mëngjesit të sotëm, sikundër e kishim thënë, ka shënuar një rënje më 1-2 gradë vlera termike të mëngjesit të sotëm, një minimum prej minus 3 gradësh, minus 3, minus 4 gradësh në zonat malore, kryesisht Verilindja dhe Lindja, qarku i Dibrës, paraqitet dhe më i ftohtë, ndërsa në zonat e ulëta dhe bregdet, përfshirë dhe kryqëqytetin Tiranën, kemi nga 3 në brendësi të territorit deri jo më shumë se 7 gradë Celsius. Në pjesën e dytë të ditës, kemi shtim të vranësirave, nuk pritën rreshje në territorin shqiptar, ndërsa termometri i orëve të mesditës nuk ndryshon nga një ditë më parë, megjithëse sot ne do të kemi këtillime shumë herë më të shpeshta se sa një ditë më parë, maksimumi ruhet prej 13 gradë Celsius, me shumë rezerva 14 në disa segmente të izoluara të bregdetit shqiptar. Në zonat malore maksimumi ngjitet deri në 4 gradë Celsius. Të edhim një vështrim mbi tendencat e motit për 3 ditët në vijim, ku nga e premtja deri ditën e diel mbetim në të njëjtën tablo sinoptike, kryesisht këtillime, vranësirat bën të dukshme dhe më të shpeshta të shtunën dhe të dielën, ndërsa termometri në orët e mesditës shënon një rritje të lehtë, shkon në 14 gradë Celsius, dhe që mbetet deri të dielën është një temperaturë maksimale mjaft optimale kjo për një përditë si janari, ndërsa në mëngjes edhe nesër presim minus 4 vlerë minimale në rang territori. Kemi një rritje prej 2 gradësh gjatë ditës së shtunë, ku shkojmë minus 2-14 dhe kaq mbetemi edhe ditën e diel. Ky është informacioni i përmbledhur për ditën e sotme, jo vetëm për Shqipërinë, tendenca tregtore, por edhe rajoni Drini dhe Aulona. Jo, nuk e di pse na ke ikur larg, domethënë, nuk të merr malli. Që është vendosur në një studio tjetër. Ndoshta do kemi mundësi me Tanjen të rishikojmë sërish për ta bërë edhe një herë tjetër. Është vetëm për sot, vetëm për sot. Në fakt sot duhet të ishim shumë afër, se është një ditë ftohtë, nuk duhet të kishim kaq distancë, por megjithatë ta provojmë pak edhe në distancë. Mirë se na merr malli këtu më shumë, dakor. Më mirë sepse e kuptojmë se sa vlerë kemi për njëri tjetrin.